Me gjithë se në Verhoxha ishte mjeshtër i radiolojrave, pas vdekjes së Hysni Kapos, a ju vet izolua. Shumë mistere mbante brenda vetes ky njeri, shumë krime kishte bërë, shumë vrasje kishte urdhëruar. Por jo vetëm ai. Ndoshta nuk e dini që krimet më të mëdha të asaj periudhe i kanë bërë hetuesit, ata ishin përbindshat. Hetuesit i dërgonin Enver Hoxhës ato të dhëna që i donte sekretari par i komitetit qendror, për fjalimet e tij. Megjithëse Enver Hoxha shpesh nuk u vërshlente atyre informacioneve që Ministri e Brendshme ja çonte në tavolinë, sepse vlerësonte ato të dhëna që i merrte drejt për drejt nga njerëzit e tij, besnik e afër. Ramis Alia kishte shkuar për vizitë në rrethin e Kukësit, që nisur edhe në Shishtavec për të pirë një kafe. Në anë të rrugës, në fshatin Topojan, kishte parë disa malësor me kosa në duar. I kishte pyetur malësor, dhe ata i kishin thënë midis tjerave se vlere ditë shpunës ishte kuthret Kiameti. Mezi i mbanin familjet me bukë. Në takim, Ramis Alia i kishte befasuar malësorët me i pyetje. Përse, ka kooperativ të unë Topojan? Kur Ramis Alia u kthye në Tiranë, i raportoi Enver Hoxhës për vizitën në Kukës. Enver Hoxha, pasi e kishte dëgjuar, i kishte thënë: "Pse nuk e dihet i Ramis se Topojani me Smaleve është kooperativ bujqësore?" Edhe më një herë pas takimit, Ramis Alia kishte përfunduar në kardiologjinë e klinikës qeveritare. Në vitin 1978 u ndodha me shërbim gjirokastër, kur në qytetin e tij të lindjes Enver Hoxha bërë vizitën e tij të rrallë. Si që thanë, Enver Hoxha donte ta shikon të qytetin e fëminis, pa u bezdisur nga njerëzi. U nisi nga vila në lagje 11 janari, drejt qafës pazarit, afër me snatës, po kur mbriti aty, gjirokastrit të rrethuan, gjimonte kënga dhe valja, që nga lagja 11 janari i vun flakën sa zëgjin, më treguan se lëvizin ngurtë të sokakve, në përdritare në barin vesh mushatare. Policia e sidomos shoqëruesit e drejtorisë së dytë u alarmuan. Enver Hoxha po lëviste pa lajmëruar njeri. Pas tij ishte vetëm Sulo Gradeci dhe Neçmia Hoxha. Nisën të zbresin lazratësit dhe mashkullorjotët me kuaj, po kështu lëngjotët dhe libohovitët. Enver Hoxha lëviste pa masa operacionale. Pa mbritur në grapsh të dropullit, divizioni janin su ngrit në gadishmëri. Posta kufitare greke në Kakavi u mbush me flamuj si në fest. Gjatë vizitës në Gjirokastër, Enver Hoxha me dëshirën e tij vajti në mbledhjen e komitetit ekzekutiv të rrethit. Ishte mbledhje radhës. Diskutohej për ruajtjen e vlerave të qytetit muze. Problemi ishte ndërtimet e reja. Pati diskutimet shumta, Enver Hoxha dëgjonte. Më në fund e mori vetë fjalën. "Mirë, mirë," tha Enver Hoxha. Po kur të ndërtoni, pyesni dhe projnë e qullos. Ky prua është i egër, vjen nga shpati mali digjerë. Është në krahun e djatë të lagjes Palorto, ku kishte kaluar fëminin Enver Hoxha. Kur kishte rëbeshe e stuhi, paroj qullos bënte hatan. Shkëmbinte mali digjerë, i dhinte përpara dhe i shpinte të ura e lumit. Në të dy kratë e ti nuk mund të ndërtoje pas studimet sakta. Te dinte mire Enver Hoxha, prandaj në mbledhje u thanë: "Kur të ndërtoni, mos harroni që të pyesni dhe projnë e qullos." Gjithsesi, vizita e Enver Hoxhës në Gjirokastër më ka vënë në mendime. Shkëlqimi i tij në qytetin e lindjes ishte i çuditshëm. Enver Hoxha shfaqja ashtu siç nuk ishte, edhe me bashkëpunëtorët e tij të ngushtë. Ato që ka thënë fikjerët e shehu në gjyq nuk janë të vërtetë. Skenariu përgatit në hetuesi. Fikjerët e shehu firmosi ato gjëra që i kishte shkruar grupi hetuesve. Ato i lexuan dhe u regjistruan në magnetofon, të cilat i dëgjoi vetëm Enver Hoxha. Fikjerët e shehu u habit kur i thanë se ajo e kishte pseudonimin Fisari. Torturat e hetuesve janë të paimagjinueshme. Të gjitha faktet shtërmbroheshin. Ashtu fije i shkonin Enver Hoxhës. Është e vërtet ajo që Kadriasbiu i tha fikjerët e shehut gjatë ballafaqimit në hetuesi, se ti i zbatë brekët. Ky e thënur metaforike Kadriasbiut i shkoi Enver Hoxhës, por me shumë balloma. Udhëheqësit ju tha se Kadriasbiu e qortoi fikjerët shehun, pse ajo tregoi komplotin. Kadriasbiu me shprehjen i zbathe brekët, i tha fikjerët shehut se ajo u trëm dhe filloi të shpi. Nga frika foli për ato që nuk ka ndodhur. Kadriasbiu e thot në hetuesi se ai e ka njoftuar partin, se i dashuri Marieta Shehut, nusja djalit Mehmet Shehut, ishte diplomati francez,
Alen Zhirom. Ja dhe një pohim tjetër i Katrias Biu. Kur u bë radioloja, qendra e zbulimit amerikan pyeti se ku ndodhej Bekir Ballu, Liri Belshova dhe Koçotashko. Për këtë kanë bërë njoftimet përkatëse. Katrias Biu nuk ishte ëngjël, ishte pamundur në kushtet e diktaturës. Që Katrias Biu të shpëtonte kafshimit të gjarpri. Ai e ka takuar në Burg Petromarkon. Shkrimtari i shtankuar, se po e akuzojnë si agent amerikan. Pasi ka djuar Katrias Biu, ka ndërhyrë që Petromarko delte në gjyq, dhe të mos e kalbin qeli, pa e marrë në pyetje. Gjatë hetimit që ishtë bërë Katrias Biu, ati i kanë kërkuar në hetuesit nëse ai ishte takuar pas burgut me Petromarkon. Katrias Biu, i cili habitet që pas kanë ndjekur, e pranon se pasi ka dalë në burgu e ka takuar shkrimtarin Petromarko. Me thirrjen e Enver Hoxhës ishte vrarë Bari Omari, dhe shumë bashkëpunëtorë të ngushtë. Radhën e kishte Mehmet Shef. E me gjitha të misteret vazhdojnë. Kur Enver Hoxha mbaroi vizitën në Ksamil, u kthye nga bregu i detit. Pa hyrë në Himar, a i mbolli një ulli të vogël. Në vitet e para të demokracisë, vendasit e shkullën ullirin dhe e mbollën në një kodër të lartë, që të mos e dëmtonin vandal. Kur shërbeja në gard, një gazetare greke, që e kishte emrin Marta, më kërkoi ta çonin atje ku Enver Hoxha kishte mbjell ullirin. Vendasit në thanë se ullirin e Enver Hoxhës se kanë shkullur dhe e kishin mbjellë në mënyrë sekrete, lartë në qafë. Në pillin me ullin, që të mos me rejvesh se cilin kje ulliri që e mbolli me dorën e ti Enver Hoxha. E kërkuam me gazetare, por nuk e gjetëm. Martës si mbeti me ra, që nuk e fotografoi ullirin e mbjellë nga dorën e Enver Hoxha. Ishte rëthimi Sefer Pashës, ishte shef i Gardës Republikës, në bashkëbizedimin e ti me autorin Albert Gjoli, publikuar në gazetën Telegraf Pikat. Seferi të regunë dhe detajet tjera, interesant. A i thotë se, me gjithë se aso kohë e shihja për dit, nuk e bëra dot një fotografi me Enver Hoxhën. Një miku im, Gjelosh Ukcama, nga Lek Bibaj, me ndim në Sulo Gradecit, e bëri një fotografi, kra për kra me Enver Hoxhën. Pas 90-ës mërgoj në Amerikë, dhe me atë foto, gjeti punë. Edhe te kush, te ka ta që ishin aratisur. Sot pothuaj se çdo ditë shkoj nga ish bloku tek vila 31 ku jetoi Enver Hoxha edhe ku undi kur bëja shërbimin, shpesh edhe me treturnë. Nuk e di sa herë kam numëruar pllakat e rrugicave, të korridorit, të trotuarit, rrotullën e lishtes. Për të shtyr kohën numëroja gjithashtu vazot me lule, trëndafilat, bredhat, manjolat, plepat, kundroja me detaje të vetmin lis, i cili u shkull kur u ndërtua shtëpia e re Enver Hoxhës. Nuk lija pa futur një dëntar as skulpturën në këndin e lulishtes që është edhe sot aty. Enver Hoxha më kalon të te këmbët, kur isha në vendroje fikse, tani që jam thinjur e sill shpesh në mëndje. Atëhera i kje i ri, i gjatë, i drejt, me balin sa një gjysmëhane. I pëlqente të bante kapele, përdorte disa lloj tilla, më së shumti mbante një barsolin të zezë, këpucët e preferuara që janë në ngjyrën e mjaltit. Nisë i shdo mëndjes në këmbë për në komitetin qëndron. Syzat e zeza nuk i hitja ku. Asë një roje nuk përshëndeste. Bënin për jashtim ata oficerë që shërbenin në holet brenda shtëpis. Skënder Alikës, që tani është 96 vjeç, i thoshte të dera e dhomës ku flinte. Skënder, i e mirë, të futa një herë në burg, besoj të ka bërë mirë. Skënder Alikua shërbeu të dera e dhomës ku flinte Enver Hoxha 15 vjeç. Duhet ta themi, në jetën e Enver Hoxhës nuk kishte kohë boshe, për çdo orë kishte një program të tij. Faleminderit.